Mirëmëngjes çfarë pamje ka marrë bari pas shiut. Që në zonë se ky djali p'ju pastron kontenierët, tash 9.35 ju lëshoj kifin e me ble, i kini këto gati në rrugë, mos me hudhë këtu, atë parë. Abib, mirëmëngjes, Abibi. E ka pi kafën herët, 6 e gjysë jem çu. Qëtu i kjo kem bo kërkesë në komunë, lodrë në kanë sjellë, qyre ka kojshit që kanë bo. Këtu ka lloj lloj nacije, sot do me marrë një aksion, edhe këne me pastru. Një shtinë në kulturë, po ka këne. Shka dim me bo, no, shka dim me bo. Shë ka rritë kojshijes një vahale? I kallin karriket e plastikës, se që shportat i kemi qitë. Mirë u bo. Qyre ata tjerë që kanë bo anë. Pa dishma që qytetin duhet një ndalu shumicës. A din ta shahu banimi kolektiv. Dhe puna filloj veç, që? Shtu plot ka pas. Ka dal dale. Po ka shumë, po. Veç. Po e së mu në bashkangjit. Pak mirë, no, ja kem nisë veç. Veç. Qyre, bëca gjoftë, përshëndesim. Kemi hi në aksion tu, kur vjen ti, na i dhej, a na i zall, me qitë të bëhet mirë. Po, s'po bashkohen krejt në aksion, pak veta. Shumë ka bërllok. Krahasoj tash Zvicrën me këtu. Sta i hargjum, shkoj Donati, me ble prap. Sa i ka për mu edhe Ardiani. Dona, edhe ti do me kontribua? A, bravo. Sa i pjesës tjuje, ju kësha lutë dërgojo video në grup, mos të hudhin, bre se të merë, bre, në kjo që i mu shumë 20 thos, edhe sa ka këtu mu pastrua. Mos hudhni, o, shqiptar, mosni, bre, mosni. Se Dhomat i kem pastra, pse edhe këtu mos më konë pastra? Këtë e tua unë e më të hek. Pa bi se të vranë zoti ej. E zë, zë naj taksirat naj ku. Edhe nuk e dish pse të ka ardhë.